Ngjarje rënd të regjistruar javën e kaluar në Fier ku një 38-vjeçar vrau një fëmijë vetëm 8 vjeç, vazhdon të shkaktoj indinja dhe reagime nga opinioni publik. Kërkohet për institucioneve shtetërore të forcojnë bashkëpunimin, ndërsa prindrit të shtojnë kujdesin dhe monitorimin ndaj të vegjëlve të tyre. Nëse vita më parë fëmijët shkonin dhe vinin nga shkolla dhe pa shoqërimin e prindërve, duket se tani nuk po ndodh më kështu. Në këtë atmosferë të trisht, prindërve në Peqin u shtuar pas siguria për jetën, veçanërisht për fëmijët, edhe pse qyteti duket se është model sa i takon ngjarjeve të trishta. Fatmirësisht prej kohësh nuk kanë regjistruar ngjarje të rënda, të prekur për humbin e jetës së 8-vjeçarit, shprehen edhe fëmijët. Jo, nuk kam frikë, po nuk e di, 18 tu, ikin, nuk e di, din këtu me gjërat më dha, hisin me shpejt, nuk kam dha i shri. Kur vi, dhe me shëqera mami, kur zë ndarë sa ku i, në për në shtëpi, nuk më shëqera mami i dhe. Nuk e vrika? Ja, ja. Me i fjarë nuk e patur përpër. Jo. Ngjarja e Fierit tashmë ka kaluar të gjitha përmasat, vetë ministri Arsimit Kushi pak ditë më parë, përhoqi vëmendjen se ndaj fëmijëve kërkohet dyfish për kujdesje, sidomos gjatë shoqërimit të tyre për në shkollë apo anasjelltas.